dame i dobrodošli. Emrin tuaj e emrin tim personal, e përshëndesim kryetarin partisë demokratike shqiptare, Sabina Nataša. E përshëndesim në kryetarin e partisë, Zotrin Arnon Zeqeri. I përshëndesim deputetet të Partisë Demokratike Shqiptare në njësin nëmër 6. Pa mos humbur kohë, e lusë në bin zonjën Fekrije Emruri. Ju faleminderit që më vatë të besimin të jenë kandidatë e mundshme nga radhët e PDSH-së, që për mua du të thotë një privilegj, por një posiqë edhe një obligimi madhë, që do të kemi gjatë të saj kushatës zedore dhe do të punoj sa më shumë që qytetarë të votojnë PDSH-në, e cila është e vetë një parti që ka trungun shqiptarë. Program është më i mirë për kaosa shqiptare, por deri sot nuk ka rritur që të realizojnë këtë program politik dhe ekonomik. Deputetët tanë që ishin në parlament vënë luftë politike, por gjithë një ishin të bivotuar. Amendamentet e propozuara nga grupi parlamentar për PDSH-së kanë qenë të drejta dhe të pasta si loti, por për kaosën shqiptare. Por asë një erë nuk kanë pasën bështetë nga partitë shqiptare në pushtetë pëdëjnë. Atyre nuk u ka interesuar qështja popëtare, por interesat e tyre personale dhe grupore. Andaj, na kërkojmë nga ju një bështetje të madhe që të realizojmë platformën tona për barazi të plotën të shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Pra ndaj, duhet që më 23-torë të dalim sa më shumë në votim, bashkë me familjet tona dhe të gjithë të afërmi këta, të rrethojmë numrin 2, të votoni kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare në Zotrin Mendut Taçi, dhe me këto votoni sigurinë juaj, familjes suaj dhe armërinë tanë, në pritë të mbarë. E fëjnërëm zënën Fekrije Emruri, tani lusë fjallën që të mare kandidati i juaj dhe i joni dhe kryetari degës e posivari, Zotri sepse ju jeni balafaquar me shumë të lashe
depresione dhe më të ndryshme. Keni humbur vende pune apo jeni dënuar pa drejtësisht. Ju keni qëndruar me stoicizëm në rrugën e drejtë. Të nderuar pranishëm, gjatë këtyre 15 viteve këto pushtetarë, Kostivari e shëndruar në qytet ku frika ka zënë vendin e lirisë. Ka drejtësia vendin e drejtësisë dhe ignoranca vendin e dijes. Kostivari, si shumë vendbanime të tjera shqiptare, që nga vitit 2010 është bërë një vend pa perspektivë, pa infrastrukturë, dhe njerëz të rinj të cilët largohen për çdo ditë në kërkim të armërisë më të mirë. Shifrat flasin për afro 4.000 të larguar vetëm nga Kostivari. Drejtvendeve perëndimore, ata të cilët me drejtvendeve perëndimore. Të dashur vëllezër, edhe pse regjioni jonë ka di kapacitet energjetike, palës politike si të grumëse të BDI-së dhe Aliametit, integrohen 90% e të punësuarve nga Velesi, Kriva Palanka dhe Shtipi. Por nga sot, ne u bëjmë dije se rrugën për Kriva Palanka do va drejtojmë drejt dhe t'i përzojmë prej zonave tona. Këtu është bekën zonë e shumë. Të ndëruam vlezër e motra, për dallim nga kundër kandidatët e partive qera, për të cilëve me dekada kanë ushtruar pushtet dhe sërish kërkojnë pështeqen e shqiptarve, për premtimet e njëta, ju themi atyre se ne jemi gjenerata e re, e shkolluar e vendosu që të kërkojnë votën tuaj për të përmisuar jetën e gjithë se cili. Pra nda ju lusë që më 11 dhjetor të në mbështetni fuqishëm, që të ndalim këtë të keqe që është duke në ndodhur. Në duhet vota juaj për të ngritur zërin e arsijes në parlament dhe në qeverin. Shumë të qarta me pak teori. Dhe bëjabim mesajën gjithë kondit, gjithë shqiptarëve që jetojnë këtu, se zgjedhjet janë një ngjarje shumë e rëndësishme për çdo popull që ndodhë njëherë në 4 vjetë. Nëse zgjedhje vendoset gabimisht të jepet legitimiteti, njerëzve të cilët nuk janë të aftë për të drejtu shtetin, pasojat mund të jenë fatale. Unë kam besim të plotë se këtë herë shqiptarët e Maqedonisë do të marrin legitimitetin me votë këtyre që janë qeverisje të vendit për shkak se na kanë shkatru perspektivën, na kanë shkatru idarën, na kanë shkatru ekonominë. Nuk është ky fjalor që fletë kundër PDI-së ose kundër Aliametit me teori. Kemi fakte dhe argumente. Si është e mundur Kostivarin, një qytet shumë të madh me shumë shqiptarë, ta sjellin që gjithë biznesin ta ketë në dorë Montenegroja, një Maqedonë.
biznesin e femshitësve, biznesin e supermarketëve, biznesin e ndërtimeve, bizneset të gjitha të ndërtimit rrugëve I kanë dorë Maqedonasit. Është një diskriminim shumë I madh dhe shumë I rëndë dhe për këtë fajet I kanë ata të cilët janë në qeverisje të vendit. Kjo situatë detyrimisht duhet të ndryshojë. Ne ju themi vëllezërve dhe motrave që s'janë këtu, që janë shqiptarë, me një fjalor shumë të kujdesshëm, por her pas her ky fjalor duket dramatik. Po fjalori është dramatik se situata është dramatike. Nëse ne me një mbledhje nuk e ndrojmë këtë situatë, ne do të japim legitimitet që ata të vazhdojnë me zullumin e tyre. Ne do të dukemi jo në rregull para aleatëve tonë, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Evropës, Kosovës dhe gjithë botës përparimtare, për shkak se ata do të thonë, po këta me votën e tyre tregun se janë në rregull. Ne do të mundësojmë Maqedonasve që të vazhdojnë shtypjen politike dhe diskriminimin ekonomik dhe territoret tona dal nga dal, po me sigurit plot, po shprazen nga forca kryesore një populli. Kush është? Rinia. Rinia po nga largohet për shkak se nuk shef perspektiv. Është e pa mundur që në mes të Evropës tjetoj dy popuj me kushte krejtësisht të ndryshme. Populli superior, në thosha Maqedonasit, jetoj në zona me asfalt të rregullt, me kanalizim të rregullt, me pastërti, me qerdhe, me ambulanta, me mbrojtje shëndetësore, dhe kam prej 5 antarëve të familjes 4 të punësum, dhe kam sistem pensionel të përsosur, gjithë plesë të Maqedon kam pension, dhe kam mbrojtje sociale, kam mbrojtje shëndetësore, dhe kam sistem kvalitativ arsimë. Mirë, në anën tjetër, në zonat ku jetojnë shqiptarët, ka vetëm balë dhe lëqë, ka pa pasërti ujë të ndotur që pinë, ka aerë që na hemonë, kemi pleqë që janë pa mbrojtje sociale, pa penzionë, kemi rinim që nuk ka asë një bursë, asë një kredi për të shkolluar dhe për tesë për farë, kemi familjen shqiptare maksimalisht me një të punësuar, që s'ka të drejtën, asë të në minimumin e kredive kër ajo familje do të rritet dhe do të duhet që djarit apo vajzës t'i bësh një banes apo t'i bësh një shtojës në shpirë. Kjo është kënje dhe kjo diskriminim detyrimisht duhet të ndërprime. Çështja tjetër e urgjencës, programit tonë dhe të platformës tonë është duhet ndërpritet një zullum si tujnë Amerikanët me njëherë, jo me shakam. Dhe kjo zullim përpritet me dy ligje për amnesti. Ligje I parë që I shpraz burgjet që janë bushat e shqiptarë, dhe ligje I dytë amnestia apo falje të gjitha borgjeve që kanë shqiptarë. Kundërshtarët tonë po prodhojnë argumentet cinike. Thonë këto se njohim sistemin e financimit të shtetit dhe funksionimit buxhetit të shtetit. Nëse I falin borgjet, do të krijojnë gropa të mdhaja të zezat e buxhetin e shtetit. Po juve populli u ka zgjedhë për kujdesni për buxhetin e shtetit apo për buxhetin e shqiptarit. Dhe juve populli u ka zgjedhë që të harxoni 80.000 deri 100.000 euro reprezentacion personal, apo mbroni shqiptarët në aspekt ekonomik mos diskriminohet. Ja zgjedhja që e kërkojnë. Gropa që hapen buxhetin e shtetit, me faljen e borxheve që kanë shqiptarët ndaj shtetit, nuk janë më shumë se sa reprezentacioni I funksionarve shqiptarë që në shkruj dokumentacionet dhe 100.000 euro apo bifteka e ushqimit të ndryshme dhe përhotelin e persinit. Dhe kjo zbritja e reprezentacionit funksionarve shqiptarë 500% në 10% do të krijoj me 10 miliona euro plus në buxhetin e shtetit që do të përdore për falje që do të bëhet shqiptarë. Për ndryshe, shkatrimi ekonomisë e ka pikën që e përmenda më përpadë, egzotin masiv të popullit. Egzotin masiv I popullit prodhon shkatrim të armarist ati I popullit. Unë besoj se me një angazhim të përbashkët, pa tensione, pa telashe, pa kur farë cinkusësh, të angazhojmi të bindim se cimi shqiptarë se zjedhjet janë shumë transishme dhe mobilizimit duhet jetë shumë manë. Në këtë mobilizim, unë ju premtojë që pas datës 11 do t'njës një erëre
një kohë e re, një ndryshim shumë i madh. Dhe ndryshimi do të jetë tërsisht pozitiv. Rushiti duket se është i ri, por nuk është i ri. Dhe gjithë ata që mendojnë, apo që thuj se është i ri, të tregoj se unë kur ja kam fillu kësa këpune, kam qenë një 3-4 vjetë më i ri se Rushiti. A kur kam qenë moshën e Rushiti, në përmjet jush, dërgjavën i kam qenë kështu. Ma të këtë. Ndërruar prezent, do të arrini të bindni njërzit. Sësë është vetëm programi më mirë, sësë është vetëm platforma më mirë. Po dhe ekipi që drejtoj unë, në krasim me ekipin Ali Ahmetit, janë me mija herë më të përgatitur dhe më të mirë. Po në i vendosim kandidaturat, i vjen që kundër kandidat i Rushitit tjetë Talat Xhaferi. Po ti analizojmë kandidatura tjera, i bjen që kundër kandidat i Mera Liu tjetë Brando Manojlovski. Dhe këtu s'ka kur farë dileme, me gjitha të gjithë dhe Julius bashkërisht kemi një angazhim perfekt. Nuk ka konflikte, nuk ka mosmarveshe, ka vetëm retorik sqaruse për dësheja që e ka ofertën për dalë për kësaj balte, për këti loqi, për kësaj mungeset të perspektivës që e përmë të tjene. Ne ata nuk do t'i tëmtojnë. Kretë shqiptarët kërkojnë që ata të kalujnë në opozit, të rënditin partinë e vetë dhe kur dhe i koha të vinë prapë në pushtet. Kjo është demokraci, këtu ka komunikim shumë të lirë mes njerëzve, dhe të ikim tensioneve shqiptarve, nuk konvenojnë tensionet këtë fushare. Rovshi, falinderit.